Kërkund. Në ishullin Kërkund? Do na çojë Peteri atje. Ne? Oh, sigurisht. Unë nuk mund të vij pa Michaelin dhe Johnin. Oh, do të më pëlqente vërtet të bëja duel me ndonjë pirat prej vërteti. Po, dhe të luftojmë kundër piratëve. Mirë, në rregull. Por ju duhet t'u bindeni urdhrave. Si urdhëron, zotëri. Edhe unë. Por Peter, si do shkojmë në ishullin Kërkund? Do fluturojmë sigurisht. Do fluturojmë? Është e thjeshtë. Gjithçka ju duhet të bëni është Ha! Sa për të qeshur. Oh, si është puna? Nuk e di? Jo, sigurisht, vetëm se nuk kisha menduar kurrë për këtë më parë. Hej, e gjeta! Do mendoni diçka të mrekullueshme. Mund të jetë diçka e gëzueshme? Po. Lodrat e Krishtlindjeve. Zilet e slitave dëborë? Po, shikomni mua. Ja ku po nisem. Është e thjeshtë sa mos thuhet. Ai fluturon! Ai fluturon! Ai fluturoi! Tani provoje ti. Unë do mendoj sirenat në një lagunë. Nën dritën e hënës, aty jam dhe unë. Ndërsa unë sikur jam në një shpellë piratësh. Ndërsa unë sikur jam një indian trim. Tani ta provojmë të gjithë. Një, dy, tre. Po fluturojmë! Po fluturojmë! Po fluturojmë! Kështu nuk vete. Po çfarë keni xhanëm? Gjithçka duhet është besim dhe fantazi. Oh, dhe diçka tjetër që e harrova. Pluhur. Pluhur? Pluhur. Po, vetëm paksa pluhur zane. Tani, mendoni për gjëra të gëzueshme. Është njësoj sikur të kesh flatra. Hajde ta provojmë dhe një herë që të tre. Po ngrihemi lart. Ne fluturojmë. Vërtet po fluturojmë. Ju po fluturoni. Po fluturojmë. Ejani të gjithë pra. Hajde të nisemi! Drejt ishullit Kërkund! Gjëra të bukura mendo, dhe në fantazi të shko, Mendo dorën ti mendo, zile slitash ti kujton në shije të gëri. Fluturo, fluturo, fluturo. Gjëra të bukura mendo, ti hap hap fluturo. Dritë e hënës të ndihmon, në zgjuar të ndriçon që pallat le të di. Fluturo, fluturo, fluturo. Shpejt më lart ti shko kaloj e qeli kalo.